Ndimin sekretari amerikan i shtetit për çështje europiane dhe euroaziatike James O'Brien ka reaguar pas aksionit të qeverisë së Kosovës në veri, që rezultoi me mbylljen e 5 objekteve të komunave ilegale në veri të Kosovës. O'Brien tha se mbështet deklaratën e ambasadës së SHPA-s në Prishtinë dhe i bëri thirrje urgjente kryeministrit Albin Kurtit të ndalë veprimet e pakoordinuara me miq ndërkombëtar. Në një postim në rrjetin X, O'Brien tha se SHPA është shqetësuar nga veprimet e pakoordinuara dhe provokuese të qeverisë së Kosovës. SHPA-ja është shqetësuar nga vazhdimi i veprimeve të pakoordinuara dhe provokuese të qeverisë së Kosovës. Ne vlerësojmë punën e atyre, përfshirë Uleksin dhe Korin, të cilët le të paralajmërojnë dhunën dhe bëjnë thirrje për përmbajtje të vazhdueshme. Nga të gjitha palët, i bëjmë thirrje urgjente kryeministrit Kurti dhe qeverisë së tij të konsultohen dhe të koordinohen me komunitetin ndërkombëtar të ndërpresin veprimet e pakoordinuara që ndikojnë negativisht në partneritetin tonë, tha ai. Veprimet e pakoordinuara të qeverisë së Kosovës i detyruan edhe një herë në orët e vona të mbrëmjes që të reagojë ambasadën amerikane në Prishtinë. Ishte një aksion i policisë së Kosovës për mbylljen e 5 objekteve të komunave ilegale në veri të Kosovës. Ai që provokoi reagim në ashpër amerikan, të cilët e shprehën të zhgënjur me veprimet e vazhdueshme të pakoordinuara të ndërmarra nga qeveria e Kosovës, shkruan Gazeta Online. Reagimin e SHPA-s thuhet se veprimet e fundit nuk janë në përputhje me premtimet e bëra nga qeveria për koordinim.